Me njëherë pasi janë shuar flakët, në zyrën e kujdesit ndaj klientit të operatorit të shpëndarjes e energjisë elektrike në Durrës kanë nisur me urgjencë punimet për rikonstruksionin e shpejtësaj. Mësohet se gjatë këtyre ditëve janë vendosur xhamat e rinj pasi një pjesë e mirë e tyre u thyen pas rënjes së zjarrit. Ndërkohë, veç xhamave, mjediset janë nënshtruar një operacioni rehabilitimi që nisi fillimisht me largimin e materialeve të djegura, vijoi me lyerjen e mureve, rregullimin e tavaneve e tashmë po vijon me sistemimin e dosjeve, kompjuterëve, pajisjeve të tjera, të cilat u shkrëmbuan. Burime nga ky institucion saksojnë për televizionin Adrianet se zyra qendrore e kujdesit ndaj klientit të operatorit të shpëndarjes së energjisë elektrike në Durrës parashikohet të nisë funksionimin e saj normal këtë fundjavë. Ndërkohë qytetarët, një pjesë të cilëve të pa informuar për ngjarjen, vijojnë ende të drejtohen këtyre zyrave për të paguar faturat e energjisë elektrike. Bllokimi i përkohshëm i aktivitetit në këtë zyrë ka shkaktuar mbingarkesë në zyrat e tjera të operatorit të shpëndarjes së energjisë elektrike, të cilat gjenden të kish urëtëja dhe të kish centrali elektrik. Javën e kaluar, si pasojë një shkëndije elektrike në rrjetin e kompjuterave, kjo zyrë u përfshi nga flakët, të cilat më vonë u vunë nën kontroll pas ndërhyrjes së shpejtë e partit zjarfikës të qytetit. Megjithatë, policia e shtetit ende vijon hetimet për të zbardhur të vërtetën e zjarrit.